Nu costă. Nu costă era para? Ja, era tre. De cam de sunt poștă cu gocet, edhe cunit. Agim, agim mulțe. Dite prentește. Ora agim, shko ke shkola, mir. Ajo shko në orën 12 ke klasa. Futi. Në orën 12, dhe në orën 3 e gjithë. Qa dhe bëjt mi pa buk? E ka bë pin. Krejt. Merakin, ka zin, merakin e ka pin. E ka shku ke shkola, e ka bje gocet. Smit. Gocet është e gjotja? Jo, e motra. E motra stata? Po, ja, kush do vi. E shi dhe të regoj, dhe isha vet. Sot ishte buqis gocet. Me... Po. Ishte të spitali? Ku ishte ka buqis i spitali, ku ka fut? Nuk jeti. Qa gjen jo gocet? Prej kokën. Ka... Kokën, e? Po. E ka marrë me kokën, a gjimin, dërë kapi kokën, bjerë ke tavolina, ke drasën. Je pi për vetë, jo për gocën edhe për fëmi. Dhe e rafish, asimtari më në dhe e rafish me duarën, jo të pishë në kire edhe fëmi s'ka faj.